Ora shënon 00:30 mbas mesnatë dhe në ambientet e spitalit infektiv ndodhen ende familjar të pacientëve të cilët ndodhen të shtruar këtu. Ata kanë zgjedhur ta kalojnë natën në makina. Meraku nuk i lejon të largohen nga këtu. Gjendja rënduar emocionale e bën të vështirë të shprehen përpara kamerës. Thonë se shqetësimi për të afërmit i detyrojnë të kalojnë natën në makinë jashtë ambienteve të spitalit. Janë kryesisht nga rrethet. Janë të detyruar të qëndrojnë me ditë të tëra në Tiranë për të qenë afër familjarëve të tyre, të cilët luftojnë me jetën brenda spitaleve COVID. Kostot financiare nuk janë të vogla për të përballuar sëmundjen. Ka nga ata që detyrohen të marrin borxhe. Rrim të me shpresat e Zotit. Ku qëndroni gjatë darkës? Ku gjem në hotel, në diçka. Po kushtoj për këtë kostove si ja keni dalë? Kosë, ja, me borgje, me qare. Ma lek me borgjes. Keni fjetur në i natë këtu pranë spitalit? Pranë spitalit i natë. Një natë? Një natë. Ku qëndruat? Këtu, për kafeninë jashtë. Këtu më shkon gati dita 20.000 lek që i prishnë ditë. Vetëm më ushimet që i qoj. Po me ilaqet? Me ilaqet, gjysën e marrë me mbërsin, gjysët më shkon gati 30-20.000 lek. Ja, ja, makina me qiroa, ja, hoteli, ja. O, kusht vjen të kësaj pune? Pa logori. Pa logori. Pa paguani për hotelin? Hotelin paguim 15.000 lek. 15.000 lek, na. Në qofse juve do mendoni të përbaloni, do të si kosto këtë për kaq ditë? A, imi të të rrunë. Imi të të rrunë. Këtë e zhdoti e përbalon Anglia, se ne asi ditë. Ky hotel përbal sanatoriumit, po një fitime në këtë kohë krize. Një nat kushton 15.000 lek të vjetra. Për të interesuarit, është një zgjidhje e mirë, pasi janë pranë spitalit. Deri në momentin që spitalet rajonale të përshtasin ambientet e tyre për të sëmurët me COVID-19, qytetarët në përrethe do të vijojnë të përballen me këto kosto dhe vështirësi.